Po. Sa vjet i ke pas ti kur je martu? Unë, valla, që ashtu një 23 vjetë, do kërë. Qysh erdh puna që ti me u martu, kaq i ri? Po erdh puna e kryeva askerllëkin edhe u martova. Kush i çoi mësytë për ty? Ka ndërë rasti, valla, i këto nuk deshna heq vetë me kastë. Të Kosovës nuk e dojsha? Jo ti be heq. Pse pat? Heq, s'mu dojsha. Pas ta kanë mush synin, as kishe qef? Jo, s'kum pas qef vetë, kum pas qef larg. Pse ba? Pse? Qashtu. E atje qysh e njoftove këtë grun tone? Po shkova vetë. To vetë, e njoftova. Po, gjallë kum pas, 50 vjetë e kum mojtë grun. 55 vjetë, më shta i ka dek. Që më të më të lishka më të. A di kesh që baca ja? Qysh jo, ma mi thone. E që ti e mësove ta ja? U mësu këto. A pa ditë që pa ja u martu me ty, a? Po, pa ditë që. Qysh, ka në qove mësët? Po, kur zonë vetë be kum shku? Të pranoj, a? Po. A i kishin zakonet si na, traditat si na? Si na. Hen me ana, fol me ta, apo do, po Ti dishe serbisht ka pak, a? Po. Bos ka pas vlla e motër. Çka ju the aty në kur shkove mas pari? Qështu, tha, a e ki për mes, a për veti, a e ki me more me shit në ikon, thash, ja, unë në fill për veti, kam jo me shit. Se kishin pas morë vesh që bishesin këtë unë të Kosova. Thash, ja, unë për veti, jo me shit. 68-ën. Taj, erdhët këtu bashkë në Kosovë? Po, erdhëm bashkë. A bone darsëm këtu kur erdhe? Jo, pak. Qysh ju dake këty në qëpis? Mirë be shumë. A u kone e vyme bac? Qysh të konë? Shumë me u konë e mbrallë ha as ata në pinë ka paka që po du me thonën, ja, aj natë ka tonë, ja. Rakia konë jasak, piva konë jasak, ja. E kom zgjerë kështu. Bilem, u falke, 5 vakte namazi falke. A shkoj ke pas shpesh aja atje të vetë? Shkoj ke vëlla, te mas luftë më nuk ka shku një derë mas luftë ka shku më ju. A u mërzit ke bac kur e paj ke luftën atje të shko bu? U mërzit ke ka pak, po u mash me vesh me telefon. O, po mos e pas konë se kisha bajtë heq. Po, të ashtu është. O konë dëmasin që pini dinar që bëjke dhe. Ajeti thotë se ndjen keqardhje të madhe edhe për rinin kosovare, e cila dita ditës po largohet nga vendi. Për rinin vëlla bërë keq. Pse? Që po shkojnë. Po këtu s'kan, këtu punë s'ka. Këtu nuk ka punë. Leksht, këta kanë që me pas pare. S'kan ku me punu, fabrika s'ka. Kur gjë s'ka, u më shirë këtë. Jo, dhe s'po ka punë, se me pas punë, me pas pare se 1.000 euro, kur nuk shkojnë. Pa që së mori ma shumë se 1.000. Kur nuk shkojnë, po s'po ka punë. A po mërzitesh bas për ta që po shkojnë? Po, po mos më mërzit që po jetë Kosova pa rini, nuk e tham. Mami buke kryp hore në shpitame. Se me dona që. Madje mall të madh ka edhe për kohën e kaluar, për të cilën Ajeti mendon se ka qenë më e mirë se sa kjo e sotshmja. Po pikoj s'kalu me merë mulli që këna pos razi në një veti, se na përla korë, se na sha korë, nuk këna këqyrë shtram një një qetrin, që ta është zjen kërkush, me të vizitu, për du me thonën, mësafi 10 minuta vjen me kërë, vjen edhe shkon edhe kur gjë kërkujna. Sa në është një ka një javë. A të vjen keq bashkë që tash nuk vinë me ne? Ba, ba, ba. Si ta muhabeti mirë, pse së re? Dashme kur bëshin 3 ditë, 4 ditë për para, shkojshin musafirët. Dashëm. Me kazona, jo që tashin hotel, 5-6.000 era. A ma mira atëhera tash? Jo, më atëhera ma mira konë shumë. Atëhera shumë ma mira konë. Atëhera ka pas hove sa dush, këtë mija.